Ishte ndeshje prish vërtetë e vështirë sepse kundërshtari luajti mirë, ishte pozicionuar shumë mirë, nuk na dha shumë hapësira dhe ne vrapum shumë, por nuk ishim produktiv. Mendoj që ndeshja u nda nga një episod që po të ishim pak më agresiv dhe më të përgjeshëm në markimin personal, mund të ta kishim evituar gol. Por sigurisht që këto gjëra ndodhin në futboll, por kemi shumë punë për të bërë, duhet ndryshuar mentalitetin, të jemi shumë agresiv dhe të kërkojmë fitoren për çdo herë. Ndryshe shkëndija do ketë probleme. Çka nuk shkoi sipas jush në këtë ndeshje? Unë mendoj që nuk shkoi paktën në fazën sulm, skuadra duhet të ishte më cinike për të kërkuar golin dhe jemi shumë butë në kërkimin e golit. Kjo është ajo që na mungon dhe duhet ndryshojmë më njëherë sepse nuk kemi asnjë alternativë tjetër. Keni ide se si mund të ndryshohet ky problem i efikasitetit sepse po të shikosh 2 apo 3 vitet e kaluara Shkëndija ka pranuar edhe 2 gola, por shënonte më shumë. Penalizohet skuadra nga fakti që nuk po shënon. Po sigurisht që penalizohet, psikologjikisht skuadra dëmtohet kur kundërshtari shënon, por ne duhet të jemi më produktiv. Në pjesën e parë para se të shënonte golin kundërshtari, që shënoi në minutën e fundit, pjesën e parë kishim disa raste. Aty duhet të kishim goditur ndeshjen sepse rastet që vijnë duhen të shfrytzuar. Prandaj duhet të jemi shumë cinik përpara portës dhe duhet të shfrytëzojmë çdo gjë. Duhet godasim nga larg, duhet të dalim krah, duhet mos ta lëm rastin të na ikë. Kjo është gjithë agresiviteti dhe cinizmi që na mungon.